Kisha kënaqësinë jo vetëm si kryetari i grupit të mazhorancës, por dhe si kryetari i grupit të miqësisë ndërmjet parlamenteve të Shqipërisë dhe të Gjermanisë, të prisja në një takim deputetin Mark Hauptmann, i cili është njëkohësisht edhe antar i Komisionit të Çështjeve Ekonomike, por edhe të Komisionit të Politikës Jashtme në Bundestag. Siç jeni gjithë ndjeni, gjatë këtyre ditëve festojmë 30 vjetorin e marrëdhënieve të shkëlqyera ekonomike ndërmjet Shqipërisë dhe Gjermanisë, të konkretizuara më së miri në faktin që Gjermania është investitori kryesor në Shqipëri prej fillimit të viteve 90 deri më tani. Janë më shumë se 1 miliard euro të investuara nga Gjermania në Shqipëri, dhe sigurisht biseda që zhvillua me zotin Hauptmann ka të bëjë me zgjerimin e bashkëpunimit edhe në diplomacinë parlamentare, dhe e falenderova zotin Hauptmann për mbështetjen e vazhdueshme që Gjermania, qeveria federale, por në mënyrë të veçantë Parlamenti Gjerman i jep Shqipërisë jo vetëm në aspektin ekonomik, por edhe në të ardhmen tonë europiane. Yeah, ladies and gentlemen, dear Dulan, thank you very much for hosting me also here in the Albanian Parliament in Tirana. I've been spent 4 days in Albania to see firsthand how are the developments, how are the improvements, and what is the shape of this country on its path to Europe. Faleminderit zonja dhe zotërin, faleminderit zotit Balla. Kam kënaqësinë që ndolem në kuvendin e Shqipërisë në këtë takim. Kam 2 ditë që ndolem në Shqipëri për të parë nga afër zhvillimet dhe gjendjen aktuale të Shqipërisë për t'ju afruar BE-s. As my colleague mentioned rightly, we celebrate the 30th anniversary of our bilateral cooperation between Germany and Albania. And within the last 30 years, Germany has supported Albania with the amount of 1 billion euros in our bilateral cooperation. So you can see that it is in our interest to support Albania and the Western Balkans on its way to Europe. Si që tha dhe kolegu Zoti Balla, ne kemi 30 vjetorin e marrëdhënieve të bashkëpunimit dypalësh mes Shqipërisë dhe Gjermanisë dhe marrëdhëniet ekonomike në veçanti. Ne kemi investuar në këto 30 vjet 1 bilion euro dhe nga kjo tregon interesin që ka Gjermania në Shqipëri dhe për ta mbështetur atë dhe Ballkanin Perëndimor në rrugën e tyre të integrimit evropian. If you allow me a comment as an East German, as somebody who was born and raised in the former GDR, that we had it much easier after German unification to get the support of a big brother of Western Germany when it came to financial assistance, economic assistance, but also the rule of law and the political framework. And for Albania, this path in the last 30 years was much more complicated. If we look at that there was no major big brother, that there were open wars in the Balkans in the mid-90s, and therefore the path to a democracy, a path to rule of law, a reform agenda was much more critical for Albania. And when I come now to Albania, I can clearly see the progress being made in the last 30 years. So congratulations to that. Dua t'ju flas si një person që ka lindur në Gjermaninë lindore dhe i kam parë gjërat se si kanë qenë në atë periudhë dhe Gjermania kur është bashkuar ka pasur fatin e madh të ketë një vëlla të madh siç ka qenë Gjermania Perëndimore në rrugtimin e saj, ndërsa për Shqipërinë nuk ka qenë e njëjti fat. Shqipëria ka qenë vetëm pa pasur një vëlla të madh siç e kemi pasur ne në rrugtimin e saj dhe un kam shoh me kënaqësi progresin e madh që ka bërë Shqipëria këto vite për t'ju bashkuar bashkimit evropian. There is no doubt that the Prime Minister and the government are on a reform agenda. There are more reforms that have to be made, and therefore we support the reform agenda Albania is going through.
whether it's the justice reform, whether it's the fight against corruption, the fight against organized crime, and others. For example, when we talk about migration issues and also preventing further illegal migration into Europe. Albania is here a partner, and we want to work more closer together with Albania, and we strongly support this reform agenda also for the future. Është e qartë që qeveria ka një agjendë reformash, reforma në drejtësi dhe një sër reformash të tjera, në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe për parandalimin e emigracionit të paligjshëm. Në këtë aspekt, Shqipëria është një partner për ne dhe ne duam ta mbështesim atë në rrugtimin e saj të mëtejshëm. As you know, we are at the moment debating within the EU the future path for Albania and also the regional path for the Western Balkans. And seeing this reform agenda, I come to the conclusion that we should start negotiations with Albania. We should start this negotiation process. I will advise to my colleagues in the German parliament as well as in my parliamentarian group to start this negotiating process, because it will not be the end of the reform agenda, but just the beginning. Si që dini, brenda BE-s ka debate për zgjerimin ose jo të mëtejshëm të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Unë jam I mendimit që ne duhet të fillojmë procesin e negociatave me Shqipërinë, domethënë duhet hapen negociatat me Shqipërinë, sepse për ne ky nuk konsiderohet si përfundimi I proceseve I reformave, por fillimi I reformave. Dhe unë do t'ja sugjeroj kolegëve të mi mbështetjen ndaj Shqipërisë për hapjen e negociatave. There have been colleagues of my parliamentary group as well as other political parliamentary groups in the German parliament been visiting Albania. More will come in the next weeks to come, and they should see for themselves how Albania has developed and also how the government sticks to the reform agenda. I come to the conclusion that this is a good process for the European Union as well for Albania to give a clear path and a clear vision that we want the Western Balkans and Albania in the future to be a member of the European Union. The path is very long, it's a bumpy road, and that means that we should put all emphasis on the reform agenda in order to make this a successful road into the EU. Thank you very much, and therefore I strongly support what has been done regarding the reform agenda of Albania. Ka pasur një proces shumë të mirë të reformave në Shqipëri dhe këtë e kanë parë kolegët e grupit tim parlamentar që kanë vizituar këtë ditë Shqipërinë dhe të tjerë do ta shohin që do të vinë këtë ditë në vijim për të parë këtë rrugtim të reformave të Shqipërisë. Ndaj unë dëshiroj që ta mbështes fuqishëm Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor në rrugtimin e tyre në Bashkimin Evropian, duke kërkuar dhe mbështetjen e kolegëve tanë. Thank you very much.